sot pas dite në ambientet e Ministrisë së Shëndetësisë. Në një takim historik janë kujtuar 21 drejtuesit e këtij dikasteri që nga shpallja e pavarësisë deri në ditët e sotme. Si është drejtuar mjekësia shqiptare dhe si është organizuar ajo? Përgjigje e këtyre pyetjeve kanë mbajtur mbi shpatulla emra të njohur si Mjal Turtulli, Hamdi Sulçebe, Ymer Dishnica. Në këtë takim morën pjesë disa nga ish-ministrat, mjekë si edhe mjaft të ftuar të tjerë. Në shenjë respekti, ministri më i vjetër në mosh prezent në sallë, Ciril Pistoli, zbuloi edhe fotografitë ekspozuara në këtë rast.